Djali keq. Selin kujdes mikrofonin. Sorry. Me vetën. Mendoj që ke bërë gabim me Juelën. Hmm? Mendoj që ke bërë gabim me Juelën. Pse? Që ke përmend. Që ke përmend historinë e vet. Nuk e kam përmend. I kam thënë turp për ty, e thash se femra femra. Selina, ndiz mikrofonin. Zemër, nuk ja kam përmendur. S'më sollet set këtë, po më sollet vetëm këtë pjesën. S'më sollet dot një set të tërë. Si? Flas me kamerën. Aha. Ha, ça më the, nuk ja kam përmendur. Nuk ja po- kam përmendur për t'i thënë që, domethënë, ja, ja kam thënë në sensin që turp për ty, nuk e mbaj mend fiks fjalët, por jam turp për ty, si femra e femrës nuk duhet ta kishe bërë për këtë, aq më tepër që ke shpërndarë një mesazh shumë të madh tek historia që ke ke dhënë këtu. Por kurrsesi t'ia përdor për keq, dhe i kam thënë në fillim, mos më ngacmo më, se nuk dua të cënoj ke gjëja që të them më shumë. Ky është mendimi im. Jo, jam shumë dakord. Se ajo erdhi dhe tha, mua më ka prekte. Nuk ja kam përdor për me e dëmtu, siç po më dëmton mua, duke më thënë femër pa, pa, res, pa respekt për veten dhe pa moral. Pra, ka dy ditë që sillet vërdallë nëpër shtëpi dhe thotë merri leje Kejsi, të flasi Kejsi një herë, është pa respekt për veten, është kështu, është ashtu. Unë nuk ja kam thënë këto gjëra. Përkundrazi, e vetmja gjë që i kam thënë, nuk e mbaj mend fjalë për fjalë, por ja kam thënë në sensin që është turp për ty se je femër dhe ke shpërndarë një mesazh shumë të fortë me atë që ke ke dhënë. Dhe dy ditë përpara i kam thënë, je vajzë e fortë dhe nga situatat e vështira krijohen vajzat e forta. Dy ditë përpara se të niste luftën me mua. Kurrsesi nuk do ta përdorja atë gjënë për të për ta dëmtuar, se nuk është gjë për ta përdorur për ta dëmtuar. Dhe Unë mendoj që mos keqkuptohesh, edhe jashtë, edhe këtu me neve, duhet ta kapësh dhe ta sqarosh. Ajo e di shumë mirë se si ja kam thënë. Ajo po e përdor njësoj siç po përdor edhe situatën tani, që e kthen në ë Tashi po flet me mamin që të ka bërë valixhen. Po se mendova se s'më ka sjellë pantallonat, po s'ka sjellë. Është ata kot. Njësoj siç po përdor situatën tani, dhe siç ka përdorur, unë i përmenda, ja kam kthyer për keq situatën me çizmet e Lornës.